Da, jo, ai kalon sot drezi, pas kalon sot drezi. Qërë dojë të jabëzan? Kryetari komisionit i kësaj punë o konë kryetari qeverisë, Albin Kurti. Edhe ai ka dole, ka herja ka qitë të rezin se Latifi bukur lot, ai e ka dhe moshën, ai e mirë bëllë, ai e ka prunë, dhe të ka prunë, ato ka bukur. Edhe ja ka qitë, e pas ka bukur funës vetë. Po thonë që ja ka pru punë me dhonë dërheqja? Po vetë marë Kurti e ka heka, ato ka dole, i ka thonë, o, baca Latif, në orë tonë dhe të zotit që e kem shëndetësin, kolaps krejtë. Që ka dole e dërheqje, që so, kam vyu një njëri të ashtë tjetër mi prun, e mund në ruë dhe ma ta që e bjen, edhe nështë në mësja qilone e aktivizon pak. A i ngoj baca dëcene që nuk janë bashkë mira, tu janë të ikë me mjek, janë të ikë me teknik, janë të ikë me teknik medicinal, vjen edhe një kohë më rëdoj që s'ka kushtë anon një infuzion gjithë. Se nuk lehen ashtu me ato paga asë dvogla, i kanë kursy që tash të u bon gati 2 vjetë që kjo qeveri është, i kanë kursy mës me dalë në greva, mës me dalë në protesta, mës me i bëhë këto senë, po këtë, a këtë ministrin, o shku si lëtë, kjo shkë ka pak, hersja tje, dhe ke ka dalë, zarë s'ka mujtë edhe, se kur vjen një bosh nuk mujtë folë shpejt, kë ministri hanë dënë shpejt, kë dënë zjamë, po për ndryshë s'ki punë me to, se veto që ashtu, letrik bëhet. Doja, shkujna me pak marketing edhe këthejmi prapë. Dobre, doja, shkuj. Shikus të ndëruar marketing, këthejmi pas pak.